Time out. Atëherë, banor, në kopshtin e krijuar në arenën Supersport, vëllai I madh ka menduar të organizojë një piknik të mundësuar nga Albvita. Albvita tregton mish natyral vendi dhe përpunime artizanale sipas traditës italiane, po ashtu edhe mish të stazhonuar. Gjatë kësaj mbrëmje, ju do tregoni historitë tuaja personale më gazmore që ju kanë vënë në siklet ose ju kanë turpëruar. Bëni qejf dhe krijoni momente të bukura me Albvita, të sigurt për cilësinë. Sa të bëni, gati direkt atje, pa... Tani kur t'jeni gati, s'ka problem. S'ka problem, nuk ka gongë kështu gjërash. Bëni gati dhe shkojmë direkt. Jo. Ku ishte? Doan, po s'është mbas një ore, domethënë 10 minuta maksimumi. Për 10 minuta në kopshtin e Rodës. 10 minuta është pak për kaçurelcët. Çfarë kora? Ose më ndryshe në pjesën Albvita. Albvita. Faleminderit Albvita. Albvita. Faleminderit për mishin. Sa vura të bythën në jorgan? Sigur më ruaj. Zarë, pa, të shpive të do.